Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, bashkëbisedoi edhe me avokatët, antarë të dhomës avokatisë së qytetit, mbi platformën e saj për transparencën e punës në bashki dhe mirë menaxhimin e fondeve. Duma tha se ajo do të hapë një departament për mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve, ku për çdo problem që ata do të hasin, do të kenë ndihmën ligjore falas të bashkisë. I kam premtuar qytetarëve hapjen e një departamenti për mbrojtjen e të drejtave të tyre ligjore. Unë propozoj disa skema të ndryshme në qeverisjen e bashkisë Durrësit. Kam nisur me konceptin e përfaqësimit të profesionalëve dhe grupeve të interesit në një senat të bashkisë Durrësit. Kandidatja Duma u shpreh se në bashki do të zbatojë një skemë për transparencë të çdo pune dhe shpenzimit të fondeve. Njëkohësisht ajo theksoi se skema e transparencës nuk do të lejojë shpërdorimin e asnjë paraje, duke sjellë në vëmendje eksperiencën e saj si zëvendësministre e integrimit në mirë menaxhimin e fondeve për mbi 80 milionë euro nga programet e ndryshme të financimit nga Bashkimi Evropian. Kur kam folur për zyrat e mbrojtjes së qytetarit, sigurisht kjo do të vazhdoj bashkë me një plan bashkëngjitur që është dhe transparenca. Transparenca që fillon që nga aftësia për denoncuar, do të bëjmë atë online dhe një lidhje direkte me zyrën e krye bashkiakut, por nga në tjetër transparenca fillon dhe në mënyrën se si sillesh me operatorët. Besoj fort që nëse qeveriset me norma drejtësisë, edhe atje dhe atëherë kur nuk mundesh të realizosh disa gjëra, përsëri ke mundësi të bësh nesër, sepse njerëzit vijojnë besojnë te ty.